e një ifni Petri Bozën ju. A? Kush nuk e njeh? Sa mirë se kanë dhier Petri. Dini pa, dini. Kanë dhier qeveria ligje sa kanë dhier Messi Petri Mise. Petri. Shoqëruese e dytë e Miss Shqipërisë për 2019 do të jetë vajza me numrin 18 Enisa Koleci. Vajza me numrin 18. Enisa, emocione, ua çone, lot, lot. Ah, lot dhe 60 gota jo të vdeksh. Vdeksh. Gjitha të tjera. U si fshkëm. Ja, shive që këtë bje tani. Ndërko ishte momenti, që në gjithë të misë në sigurisht kemi një bashkëpunim të mregullushëm tashmë pas zgjedhjes së zonjës ose zonjushës, pardon, kam një pyetje. Mis shoqërues të tretë misit nuk ishte për mua, po. Ma keni bë velinën si grun, nuk po. O shpirtu, nuk ka gjë. Velina dhe kemi më dalla. Gruaja dhe velina i herë merren. E para është grua e dita me një ti. Qa ke vese që nuk duha të ndroj? Katër, velina ka drumi në për tre mujtë, katër. Petri, shoqëru se tretë, katër misi, ka vrasë. Njërës jemi dhe ne. A, tere, talim të këtë momenti kërështor të luta, mësë gjithë, mos në shkupu se kemi fundira. Dijeni pak të pamja. Kush është ajo që do ta meritoj këtë kontrat një vjeçare në emisionin Do t'i bashkohet për një vit emisionin Stop në rolin e flonzës më të re të programit ton, numri 18, Enisa Koleci. Enisa Koleci. Kamë. Ku mora ajo?